disë pjesë por po futet në TikTok. Cllevio Serbiano zbulon se po vjen me një super hit veror dhe premton se kjo do të thyej çdo rekord në mbarvendin. Duket se edhe kjo këngë padyshim që do të jetë një hit shumë i dëgjuar. Për videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Por do të jetë edhe një disë. Për kë po e sjell këtë këngë Cllevio Serbiano? Siç duket nga melodia që ai ka publikuar, duket se edhe kjo këngë do të heci dhe do të ketë miliona klikime në kanalin e tij në YouTube.